أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمة لأدريمة إتاكويمة الله عز وجل صلوات وسلامات يا درغوين محمد عليه الصلاة والسلام باچه دم شیر از وقتی جلو و علیه چوخ میته فامیلی نتی شوکت تی سینچرت ادن به گیت اتا چه اپاسوین دیری دیدن جوکیمید تنروار دازر دم موتر امی تکسیک لی ایلی جلاتا و مدیتیم قرآنوره یمی ادم اتایی نه مدیتیمین سورس الانشقاق سوره مایت تشکورتا اتلا سوره کازبیتور نمیکه Ajete të shkurta, por në vete këto ajete ngërthejnë mësime dhe porosi madhështore. Allahu Azza wa Jalla ka mësu në këtë sure çështje shumë të rëndësishme dhe nga më të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me një çështje madhore, ajo është dita e gjykimit. Zoti Xhella Wala na ka mësu në këtë sure se e kanë obligim krijesat me ju bindë Allahut Azza wa Jall me obligim i cili është obligimi patjetërsushëm për dashyrë tha wa huqqat dhe ka pas obligim tokë dhe qejt me ju bindë Allahut Azza wa Jall nga se Zoti Xhella Wala është ai i cili inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahu Azza wa Jall kur duhet me ndodh diçka ai mjafton me thon kun fayakun, thot bëhu edhe ajo bëhet. Pasaj Allahu Azza wa Jalla tha subhanahu idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. Pra kur Allahu Azza wa Jalla dëshiron me caktu diçka edhe me vendos diçka, Allahu Azza wa Jalla i thot bëhu edhe ajo bëhet. Pra nuk ka shans me shpëtu pa ju nënshtru urdhit Allahu Azza wa Jalla dhe pa realizu atë shka donë Zoti Xhella Wala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall prej mësimeve që ne ka dhënë në këtë sure kanë thonë ulemaja është se njeriu përjeton, do thotë, vështirësinë e këtë dunjo, fazat ndryshimit si për nga ana pozitive, për mësimin nga ana pozitive si nga ana negative. Andaj kush ndryshon pozitivit nga ana pozitive kuptohet me peripeti dhe me sprova, edhe nga këto anë afrohet Allahu Azza wa Jall, përjeton vështirësimi por nuk dozohet. Ndërsa ka për atyre që ndryshojnë nga ana negative, edhe personat e tillë përjetojnë vështirësi, por këto vështirësi vetëm se e largojnë atë nga rruga Allahut Azza wa Jall dhe e bëjnë atë që mos tjetë prej fitimtarve edhe prej atyre që janë faqe bardh nëse ku të dalin për Allahut Azza wa Jall. Pra dhe syrë ka thonë pejgamberi alayhis salam në fundin e një hadithit, kullu nasi jagdu fe ba'i un nefsehu fe mu'tiquha au mubiquha. Thotë Allahu Azza wa Jall pejgamberi alayhis salam të gjithë njerëzit, dhe thotë kur quhen në mëngjes, dhe thotë ose kanë me eshit vetën me qenë të sukseshëm, bereqetshëm afër Allahut Azza wa Jall, ose kanë me shit vetën që me qenë të robruar dhe pastaj normal pas këtij robrimi me qenë të dëshuar te Allahu Azza wa Jall, të dështuar, dhe ky dështim me shtëpi ata një humner shumë të frikshme, ajo është humnera e xhehenemit. Pastaj Zoti Xhella Wala tregon që njerëzit apo krijesat në përgjithësi kanë me dalë para madhërisë së Allahut Azza wa Jall. Famulaqi. O thotë kanë mu taku me atë, kanë mu ballafaqu me atë çfarë kanë vepru. Me Allahun Azza wa Jall kanë mu ballafaqu. Men kana yarju liqa Allah fa inna ajra Allah la'at. Allah thotë këtë kontekst në një ajet tjetër, kush e shpreson takimin me Allahun Azza wa Jall, takimi me Allahun është afër, do të vijë, është i pashmangshëm. Sure Ankebut. Bila Allahu Azza wa Jall na bën me dije që
sado që një njeri u jeton këtë dunja, prap jeta e kësaj bote, është shumë e shkurt, karshi botës tjetër, nga se në këtë botë ka një fillim dhe nuk ka mbarim, botën tjetër, dhe dhe ka një fillim dhe ka një mbarim, botën tjetër e ka një fillim dhe nuk ka mbarim. Për të syje, Allahu Azza wa Jall ka thonën, apo ka përshkru biseden e njerëzve dhe duke i thënë, ka le kem në bithun fil aurgi adet e sinin. Qësa kini nejnë tokë, qëfar periude kohore, ka lu le bithun e jaumen e u ba'da jaumin, fes e li le ajat din. Ata thonë, ne kemi nejtë një ditë, apo një pjesë ditës, pyt një ata që, do thotë, pyet në ata që din me numru, kale ille bithum illa kalile, leu enne kum kuntum ta alemun, thotë, kini nejtë Allahu Azza wa Jall në tokë pak dit, edhe për që to pak dit, keni qenë gjenje me hub ahiretin, me hub botën tjetër, e fe hasib të menne me khilaknakum, a bethe u enne kum ilile la turgjaun, a thua val, u mashtu të ma ato pak dit nga dunja, dhe me ndu që ju kemi kriju kotë se koti, edhe me ndu që një ditë, s'kene mu në këthiju të Allahu Azza wa Jall. Andaj që tash fëtëalë Allahu al-Malikul Haq. La ilaha illa hu. Wa Rabbu l-Arshil Azim. Këthejnë të Allahu Azza wa Jall. Këthejnë në rrugë u Zotit. Aja së ndimtare. I den. I vërtet. O Zoti i Arshil të madh. Andaj Zoti Gjellewala. Ka dashme në të regu që. Së do një një që jetën këtë dunja. Prav atë aja jetë është e shkurt. Andaj, mos u mashtro pasaj. Mos u mashtro pasaj që është afat shkurte. E të alesh atë që nuk kam barim. Për të shuja Allah kërë e ka cekë edhe rastin e nuk i të resem që ka qenë pengamber ma shumë se nëshin e 50 vjetë, apo 1050. Allah e dinë së ka jetu. Ma gjatë mirë po, prapi ka arë fundi dhe është pëngullë të Allah vazhullet dhe ka vdek. Inë në keme jetun, ma inë hume jetun. Ka thonë Allah vazhullet për e mësëm, ti je i vdek shumë, keme vdek, e la ta që du t'im paset do të vdese. Andaj, veç një mendimi t'il dhe meditimi t'il, në bërë neve me kuptu që kjo dunjo është, thotë, kasira, është shumë e vogël, shumë e shkurtur, ka shi botës jetër, andaj si javlen me humba hiretin, duke u dhëm pas kësaj bote. Për dhe syja Allah u ka thënë, Kalla bel tuhibbun al-ajila wa tadharun al-akhira. Ju i keni punë kaos në familje, shoqëri, se po e parapëlqen atë që fitohet shpejt, harxhohet shpejt. Wa tadharun al-akhira, pi ja ktheni shpinën e ahiretit. Në një ajet tjetër ka thonë bel tu'thirun al-hayat ad-dunya wa al-akhiratu khairun wa abqa. Ju po sakrifikoni shumë për këtë botë, por ta dini që ahireti për ju është më i mirë. Edhe është i vazhdueshëm. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall thot për banorët e surën Kef, do thotë që i cek në banorët e shpellës në surën Kef, lebithni yawman aw ba'da yawm. Ata thonë kur çuam pi xhum i thellë, thonë kena flet ose një ditë çalla komplet ose kena flet një pjesë ditës. Realisht ata kanë flet, do thotë në shpellë në atë gjendje 309 vjet, hiç më pak. 309 vjetë kanë flejtë dhe kur ju nëzgju ju ka dukë se kanë flejtë ose një ditë komplet ose një gjysëm dite për të tregu që kjo dunjo është e shkurt, qysh ka ardhë edhe Gjabir, nga hadithin nga Gjabir ibn Abdullah i cili thot Kale Gjibril, ja Muhammed, ishme e shqit fe inë në keme jetë, o Muhammed, jeto si të duash dhe se të duash, po i ditë keme vdekë. I vdekshëm, wa ahbib ma shit fe inneke mu farika. Duhe këtë duash por, dhe ta lesh ata, dhe në është pëjti. Wa amel ma shit fe inneke mu laqi. Po në është farë të duash por, kjen mendje, mos haro kur, se keme u bala faquma të qëfar e ke punu. Gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga hadithi i Adhim ibn Abi Hatim, thot, ma minku min ahadin illa se ju kellimu më rabbuhu. Lese bejnë hua të rgjuman. Se sili për juve kam ju folë Allahu Azza wa Jall. Dhe gjatë kësaj bisede nuk kam e pas nevoj
që ju të keni ndonjë përkthyes apo ndërmjetësues. Fayanzura rajul ayman min fala yara illa ma qaddam illa ma qadama. Dhe njeriu shikon nga ana e djathtë, nuk shef asgjë pos asaj që e ka punu dhe e ka pru me veti. Pastaj thot e shikon anën e majt dhe nuk shef asgjë jashtë asaj që ka punu dhe shikon, do thot, tek fytyra aty përball dhe normalisht nuk shef pos asaj që është zjarr i frikshëm, nxehtësi e madhe. Andaj fet të kunar wala bi shaqqi tamrin, ka thënë Islam, to juni apurunin nga zonë i xhehenemit. Pra qoftë edhe sadaka me dhonë një gjysëm hurme për të tregu që besimtarit pra du të pas kujdes me ju friksu Zotit, me punu punë të mira dhe me u përgatit për ahiret, se një gjë e tillë do thot ka më ardhë dhe normalisht është një gjë e tillë e pashmangshme. Gjithashtu prej mësimeve që i kanë shkuput dietarët në këtë sure, duke meditu normalisht surën në fjalë, kjo sure na mëson që besimtari në dunjë kalon në për peripeti, në për vështirësi nga më të ndryshmet, dhe se cila peripeti apo vështirësi është më e rëndë se sa tjetra. Edhe për ta tregu neve se në këtë dunjë mos prit shumë të mira, mos prit lumturia reale, nga se lumturia dhe jeta reale është e ahiretit. Por ashtu e ka në hadith vërtet, e dunja si gjinul mu'mini u e gjenetul kafir. Dunjaja është burgu i besimtarit dhe gjeneti i jo besimtarit. Kjo nuk do thot që na mënej duar kryç, nuk do thot që mos me kërku lumturin, për kundra zi. E kërkojmë, por jo me synu dhe me thonë që nuk e do nuk e kërkoa apo nuk e shiova ata. Pse kështu të ndrua vëzër dhe motra, ajuz, ajuose, nga se njeriu nuk e ndin vetën qetë këtë dunjo. Sa do që lumëtërohet, sa do që aftësohet ndijen, biznes, pushtet, pasuri, pozit, s'ko ratë lëkë këtë dunjo. Shamon, dykush e ka shpijen shumë modeste, thjeshtë, shembull më i mirë takon ahiret, e kuptohet, edhe i bjen më unë këtu ku me ditë sa me qenë komod hoteli, banimi ku ka me qëndru një javë, dy javë, kur këthejet shpe e pysin familjarët si kalove bukur, a flejte, vallaj hoteli shkon shumë i mirë, po disish nuk ndi sharat, së do mos nëse ka halakom në ato vende, kur këthejet në shpe flenë, thot popullës i kinqë. Pse, thot hasra jeme, shpia jeme, qëtësia ratë lukë i trupitën. Për të tregu që ratë lukë i vërtet është gjeneti Allah të zëvëgjel. Lejës me unë e fje, lëgën unë e këtë dhebe. Aty s'ka, as gënjeshtra, as fjellë kota, që zë emi rëmbi ka ta në hisebe. Dhe kejkë të të mira është se Allah o do një shpërbli. Dhe thot, po shkak se kanë punu, kanë qenë burrat mirë, ju kanë tutë Zotit, ju kanë friksu Zotit dhe kanë jetu me fejnë Allahot azze vëgjel. Mirë, po me gjithat, njerëzit të cilët pasuron shumë, i rritet dashuria për i mërë gjatë, dhe bilja dhimet kam u plak, ama kush plakët për më bu i pasur, edhe më i pasur, edhe për me jetu gatë. Një kodër me alun bjetë ademit, shka në trasmetime, me are e lypë kodën tjetër, dhe likur në gjet ki njeri, dhe likur të tja qesin një kubik dhe mbi kokën e ti. Për të syrë shpesher, pasuria në bën neve që të qërëditemi, të harrojmë bjetën e gjykimit, dhe të veprojmë se kinë se s'kemi me dhe kur. Për të syrë Allahu Azza wa Jall, ka të regu që njerëzit e tjil pra e harrojnë Zotin Gjellewala dhe harrojnë se një dit ka morë në gjallë para Allahot Azze Vajel, pra se dhe thot harron edhe lenë si në harris, edhe thot që
une i kom qit pun dy zën këtë dunjo edhe kom fitu një farat loku komoditeti dhe a thot nuk ka, do thot, nuk ka nevoj me dek tash si pas mendjes njerëzve. Mirë po kam si bashkë në ato momente, në ato qaste me trokit me leku i vdekës e pastaj do thot mos me pas hapsir as me thonu Allah më fal o Zot mos do thot mos më bëm për atyre që ti i denon. Gjithashtu prej dobive është që dikush për njerëzve nga besimi i dopt thot që Allahu Azza wa Jall nuk bësej që merët me mu. Ka njerëz ma gjuna shar, ka njerëz dhe thot ma të këqi se unë e vepraj për Zotis më ndonë veshën, e stavu firullah. Allahu Azza wa Jall ka të regu që inne rabbe hu kene bi vësira. Se Zotë Gjellewala është a i cili di gjdo gjë, shesh do gjë, ati s'ka mund si mi ka zgjë. Andaj, prej kujt po fshiesh? Për këje duke pretendu që nuk i këshyrë se në detaje. Për atë që nuk i këti asgjë, la ilaha illallah. Kjo është si pasoje besimit të dopt të njeriu nga se Allahu Azza wa Jall ja alamu khainat al a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allahu Azza wa Jall din atë çfarë fshihen çapallat e syve tuaj, edhe çka fshihen, do thotë gjoksat tuaj. Ka marrë momenti që edhe toka, do thotë nga halaka më madhe ka me qitë atë që ka ka në brendësinë saj, e qëtë në atë, dhe thotë që është mbi të. Gjithashtu është do kryesë që ka kryu Allahu Azza wa Jall që e tokën i bindë në Zotit Gjellewala, edhe pse ka për kryesëve njëri, një plom njëri, edhe për gjemë e të cilët, dhe thotë ndoshta rebeluan në këtë parim dhe nuk i bindin Allah ashtu si i takon ati me u bindin Gjellewala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e pohon se të krijesat e gjitha kërmu të kumë Allahu Azza wa Jall, por jo të gjitha krijesat e takojnë Zotin Gjellewala të lumtur, shumë për tyre e takojnë të hidruar e Allahu pasaj i dënon me gjehnem Allahin e rojtë. Kësurën amëson gjithashtu prej meditimeve se njerëzit ndahën në dy grupe, botën tjetër, grupi parë që ka me qenë fatlum i lumtur në gjenet dhe grupi i dytë ata që i dënon Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në këtë surën amëson se dhe gjykimit ka me pas peshore dhe kjo është peshesheve të besimit dhe Allahu nga drejtësia ati ka me qitë gjërat në peshore. Disa prej të rësmetimeve apo prej mendimeve të ulemave kanë ardhur që ka mu peshua dhe vetë njeriu edhe veprat e ti, po disa kanë ardhur që ka mu peshu vetëm veprat e njerëzve në përgjithësi. Sa që ka marrë një njerën që ndoshta ka qenë shumë i dopt edhe i dopt është, por ka me peshu më shumë se kodrat. Dhe pse peshon ki kështu, për shkak punëve të mira që i ka bo. Ka marrë një njerë shumë peshën e rond në trup, por nuk ka me peshu asa kraj i mushkonjës, për shkak sa njerë nuk ka pas vlerë edhe pesh, sa ka të qenë dunjo, të Allahu Azza wa Jall, e në ahiret edhe më shumë nuk ka me pas pesh dhe vlerë. Dhe shlo Allahu Azza wa Jall në bërë me dhije në këtë sure që Zotë Gjellewala është vigilant. Allahu për cjellë shdo gjë dhe ka marrë momenti që njerëzit kanë me u balafashu me fjallet dhe vepet e tyre, e pasaj Allahu Azza wa Jall ishë problem ose i ndëshkon ato kryesa për shkak se do thotë nuk ju kanë bindë Zotë Gjellewala. Allahu Azza wa Jall gjithashtu në këtë sure në tregon disa do thot shenja të kiametit dhe disa gjenje të cilat gjenje njerëzit pra i përjetojnë qofë këtë filloj më bu kiameti, qofë do thot kur ndodhe kiameti gjenjit në atë bot. Parë tonë e kanë kuptu kiametin që është ekstrem afër dhe besoni apo jo që shumë prej të parëve tonë Selefu Salih e kanë ditë që kiameti botit ditën e premte namaz të akshomit. Ata kur vjen kua me përëndu djelin e ditën premte, kam pas frikë. Dhe jëmë përgadit se mos voltash po vjen kiamet. E sa e premtja vjen të na, edhe shkon, edhe përsëritet, edhe kush gajle e pineve se ka. Asë se bon mend që ka mundësi që sonte në këtë ditë gjumaje, pra me ndodh kiameti, e apo me ndodh aje që ka lajmëruar pejgamberi, alaihi salatu wa salam.
Aja që ka ne ka të regu për nga me sëram që në veshemi të i përjetu uralisht që do të vinë vitë të fështira të të mërshme, të frikshme por nuk do thot që na mu të urzu këto ditë duhet me në qëtë neve të përgaditur e më një që ti të i kalumë pësa me letë ka orë në hadithin e Sahel ibn Sa'd në falin në hadithin e Anas ibn Malik se ka thonë se mjetu në bija sallallahu aleyhu sallam i kul e kom dëgju pejga me sëram duke thëm la jeti aleikum zamanun illa walledhi ba'dahu sharramin hatta dhe lku rabbekum nuk bom vaki ju e me ju arë një kohë një vjet e që viti pas ti të mos jetë ma i kese tjetëri diri kur ja Rasulullah i thënë shokot diri sa të takoni Allahu azze vëgjel kështu ka me vazhdu do thotë gjenja keqa me keq por na duhet me qëndru stoik mos më dorëzua dhe me punu vepra të mira. E gjithashtu se Ali ibn Sa'd al-Ansari thot ka thonë për Gjasem o ledhi nefsi bjedi thot pashat në dorën si në shpirët jem keni me i pasu veprimet e atyre që kanë qenë pas juve në shkatrim hapa sapi plom pas plom dhe Allahi në rujt mirë po këto ditë kalojnë vjen kuaj pastaj ka më arë kua me dalë për Allahu Azza wa Jall edhe me shpëbli Allahu Azza ka bo mirë me ndëshku Allahu Azza wa Jall asë i sili ka bo keq dhe normalisht me denu atë i sili se ka pas gajle dhe thot se apo i dhënohet Allahu Azza wa Jall që përbon këtë pun apo dhe thot Zotë Gjellewala po kënaqet që përbon punën e tjilë. I thashtu prej mësimeve gjatë meditimit të kësaj sure, që se mësime i kanë nxjerr dietarët, kanë thonë që Allahu Azza wa Jall e ka thënë ajetin, do thotë "Wa idha quri'a al-Qur'anu la yasjudun, wa idha quri'a alayhim al-Qur'anu la yasjudun." Ata të cilët kur lexojnë Kur'anin nuk bëjnë sejdë, disa dietarë kanë thonë që nga kjo ajet mësojmë që është obligim me ju bindë Allahu dhe me bo sejshdhe më njëherë në momentin kur a lexojmë ajetin e sejshdhes. Mirë po ajo që është e vërteta është që do thotë sunne është sunet i fortë bërja sejshdhes se konsumisht dietarëve ali se ani pse është me dhe bion hanefi vajib dhe mund është për shembull nëse në një ki vazhdu me lezu Kur'an edhe kjo orta ajeti sejshdhes mund është me bo ajetin pasi të përfundosh leximin deri kur përfundon leximin e ditës që ke bo plan me lexu. Omer ibn al-Khattabi e ka lexuar surën Naml dhe kur ka ardhur ajeti i sejdës, ata ka zbrit nga minberi ditën e xhumës dhe ka bërë sejdë. Pastaj ka ndodhur që xhumën tjetër ka kaluar te kjo ajet edhe do thotë nuk e ka bërë sejdën. Pastaj njerëzit e pyetën çfarë ke vepruar kështu ja Emir al-Mu'minin. Se normalisht sahabët kanë vepruar veprime kanë herë dhe thot me ju të regu njëzë se një gjithit nuk është vajgjep qështu ka bua dhe pejga me sëra inë Allah la mi jefërud alejnë sujude illa enëshe thot këto e bëra ojë njërës që mi ju të regu juve që Allahu Azza wa Jall së në ka bua obligim njëve dhe fars bërin e sejshdeve të lezimit të Koranit pra të arsye njëherë e bona njëherë nuk e bona pra kish problem dhe nuk i gjuna nëse lehen sejshën e Koranit për normalisht ma mira është me vepër punës namazit të ravive pegamesan 30 dull ditin e 4 u friksu që mos përbohet obligim namazit të ravive dhe nuk dull sallallahu aleyhi vësillem e tash dërsa arkua u merit do thot njëzit ju në falë do thot veta vet do thot ose me grupe u merit nga frika që po përqava gjemati urdhrej me i falë do thot radiallahu an 20 rekate dhe urdhrej me u falë do thot musliman bashkë namazin e të ravis dhe ashtu do thot vazhdojnë edhe në ditët e sot me. Gjithashtu prej qështjeve dhe thot meditimeve që i kanë cek djetarët nga kjo sure për të tregu që edhe kërjesat tjera të Allahut Azza wa Jall kalojnë për dhe thot periuda dhe fazat të ndryshme për shumëll rasti i hanës pasaj i yjeve normalisht hanën nuk e ka ndryshimin e saj të njejt sikur është në ditën e 14, natën e 14 kështu më radh, sikur është fillimin e saj, sikur është fundin e saj. Ndëshimi do të thotë dallon, pastaj yjet kur ka vlonësinë nuk duken. Do të gjitha këto krijesa kalojnë do të thotë faza nga më të ndryshmet.
Gjithashtu Allahu Azza wa Jall do thot kemi thonë që betohet në krijesat e tij, por ai betohet në çfarë don ai xhe lewala. Dhe Allahu kur betohet në diçka kemi thonë që betohet në gjëra që kanë vlerë dhe kanë peshë tek ai. Disa krijesave nuk i lejohet të betohen askën gjë pas Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që idhëtarët a thot janë ata të cilët ja kthejnë shpinën Kur'anit. Edhe nuk ja pranojnë Kur'anin si sistem jetës së tyre, si katalog të jetës së tyre. Andaj ata lehtë që nuk ja pranojnë Kur'anin, por normalisht edhe nuk bojnë sejdë kur lexohen fjalët e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu tregon edhe se idhëtarët e kanë refuzuar me refuzim të rrept pejgamberin e Isa, dhe s'kanë dashur me ja pranuar thot shpallën dhe rëdhëvatën me të cilën ka ardhur ky pejgamber nga Allahu Azza wa Jall. Dhe kështu ka mbush shumica e Mekasve. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në këtë surën e me kuptu që Allahu ka dije absolute, dije gjithë përfshirëse. Zotën edhe një emër i bukur Allahu të është edhe i gjithdijshmi. Andaj Zoti Xhelalu Ala i din krejt refuzimet e idhëtarëve që ka mbush pejgamberi Sallallahu Alaihi Wasallam. Do gjenë momentit dhe do t'ja qesh, do t'ja shpalose këto momente, këto fjallë, këto refuzime për para tyre. Në një libër të regjistruar bukur mirë, edhe të imbenë logari pastaj, po shkë të regu që Allahu Azza wa Jall është ai cili din çdo gjë dhe nuk i ka ik asgjë subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu i ka paralajmëruar me këtë sure, po dhe me një tjera në Kur'an, i dhujtarët me dënim të dhëmshëm, turpruës për shkak se ata kanë tentuar me hu shpallën mënyrën më të moshme të turprimeve që mundet me i bëjë dikush njerëzimin ndonjëherë. Allahu tha për ta, fa beshirum bi adhab alim. Ata pasi që e kanë zgjedhë një gjë të tillë, ti përgëzoj ata me një dënim të dhëmshëm. Gjithashtu Allahu në këtë sure i ka përgëzuar ata që qëndronin stoik stabil në rrugën e tij xhallahu ala, dhe normalisht i ka përgëzuar ata me shpërblime nga më të ndryshmet, me të regu që Allahu Azza wa Jall mundin e ju që e keni bo. Zotë Xhelalu Ala nuk ja qënë poshtë, dhe me të regu atime që Allahu Azza wa Jall ani pse i len idhëtarët në këtë gjendje, por do djene momenti, do djene dakika që Allahu Azza wa Jall kam i marrë ata në llogari për shkak mohimit që e kam bo, dhe se cili do t'ia përgjësi për amadhin se Allahu Azza wa Jall se çfarë ka bërë, dhe normalisht pastaj Allahu andos do thotë që ata me dërguni xhehenem për shkak refuzimit, e ata që kanë besuar normalisht vendos që mi gostit me gjëra më të mira, të cilat gjëra i ka përgatitur Allahu Azza wa Jall en kas për ata që e besojnë Zotin Xhelalu Ala, për ata që jetojnë edhe vdesin me iman, edhe normalisht nuk pranojnë ndryshe me vdek posa duke qenë si musliman, edhe duke thonë dhe dëshmuar fjalën për se Allahu Azza wa Jall ka kriju xhenetin, ajo është la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Gjithashtu Allah në ka të regu në këtë surë që njeriu, apo thënë shkurt, muslimani, nuk është vetëm njeri që pretendon, por është njeri që këto pretendime i ka të bazuara, thjesht pretendon që është musliman, pretendon që dhe thotë është me iman, por këtë iman e dëshmon duke bo veprat mira. Andaj duhet pa tjetër me shku paralel zemra me veprat e mira, pra besimin zemrë, me gjuhë pasaj edhe me veprime për të dëshmu dhe njësisht dhe njësisht atë që gjendet në zemën. Allahu Azza wa Jall në mëson që këto gjyra që Allahu përja të regon për nga mjetë e sënë sëram jënë lajme, të cilat lajme dhe thot jënë të vërteta, nuk jënë poezit të kota apo thjesht, nuk jënë gjëza apo prallat të se kaluaras, por lajme jënë që do të ndodhe në të armën. E prej kushteve të imanit besimit është e ledhine ju minune bil gajib, ata të cilat besojnë në gajb. Për neve kiameti është gajb, por pse e besojmë kiametin, për shkak se dhe thot në ka lejmëru Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi alayhis salam, edhe të gjithë dhe thot dhe dalim për ambadhisë Zotit Xhelalu Ala, dhe Allahu Azza wa Jall do t'i të bojë të gjithë, që shkon hadithin e Buhariut se ka thonë pejgamberi sa mjejme Allahu yawm al-qiyamati al-awwalina wal-akhirin fi sa'idin wa'id wahid. Allahu kam i bashku ditën e gjykimit do thotë të gjithë, prej nga njeriu i parë deri tek i fundit, edhe prej gjinëve kështu me radhë, në një vend do thotë të vetëm të
posaçëm, e pastaj normalisht Allahu Azza wa Jalla ka për të marrë në llogari se kush për atyre ka bërë mirë e kush për atyre ka bërë keq. Normalisht ai i cili ka bërë mirë e pret shpëtimi, ai i cili ka bërë keq e pret dëmimi i Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla na ka bërë me dije që këto çeç që po i shihni, do thotë mbi ju, këto kodra gjigante, Allah e ka kriju që me shfizu njerëzit. Zotë Gjellewala është a i cili është kriju supram, ndaj hadhe khalqullah, kjo është krimi Allahut Azza wa Jalla, feruni ma dhe khalqa lëdhine minduni, ka zoni në rafen e neve se shfar kanë kriju ata të tjiret i dhujtar, apo puta që po jadhonë rëju, vend Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla në këtë sure, në ka nëzit neve që të munduhemi, të bëjmë përpjekje, që të bëjmë sa më shumë punë të mira, nga se këto punë të mira edhe në lehtësojnë jetën këtë dunjo, edhe në lehtësojnë rrugëtimin tonë drejt Allahut Azza wa Jalla, dhe në mundsojmë të jetojmë së stabil me iman besim. Puna mira është e cila ta marrë imanin stabil, ta rrit imanin, puna keqe e cila ta zvogëlon imanin dhe ta rrezikon cilësinë e imanit tonë. Për këtë arsye, njeriu muslimani bën punë të mira, nga se një ditë e din që ka me dalë para madhërisë Allahut Azza wa Jalla dhe e din që Zoti Xhelevala është ai i cili i shpërblen, do thotë këto çështje, dhe normalisht është ai i cili i dënon ata të cilët ne kundërshtojnë ligjin e Zotit Xhelevala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla ka treguar që edhe këto gjëra, këto çejt që po i shohmi, krijesa gjigante, do thotë e kanë fillimin e tyre. I nështon Allahut Azza wa Jalla, por ka marrë momenti që këto të gjitha krijesa që po i shohni në këtë formë do thot kanë mu prish atë kuptimin e fjalës, do thot kanë mu deformu dhe të gjitha kanë me dalë para Allahut Azza wa Jalla dhe për të kanë me dhonë llogari para madhisë së Zotit Xhelalu Ala, me tregu që Allahu është i drejt, gjykuës suprem, dhe me tregu që do thot të gjitha krijesat do thot pa dallim kanë me dhonë llogari para madhisë së Zotit Xhelalu Ala. Në kam betë edhe disa sekuenca edhe një ligjrate arshme që përmes sa i ligjrate më arrit në fundin e surës El Inshiqaq, dhe thot meditimet e fundit e kësaj sure, e pastaj me kalu të kësureja para saj sureja El Mutafifin. E luzotin e madhë që Allahut në mëjtë të dashur kronin në zemra tona, në mësaj të duham këtë liber të shkoqisim i mësime dhe porosi, të jetoj me këtë liber dhe tjetë kjo liber dëshmitar për neve dhe në gjykimin për të shkotu. Jemi në muajnë e Kuranit, andaj le të jetojmë me ajetet kuranore, le të mësojmë ato, le të meditojmë që të nxjerrim mësimin jetësor dhe të kënaqshim dhe të mbushim zemrat tona me iman. Me Kur'an ngritemi larg. Sa më afër Kur'anit, më afër Zotit. Sa më larg Kur'anit, më larg Allahut Azza wa Jalla. Zotit e mësimit, elhamdulillahi rabbil alamin.